Përshëndetje nga unë, Hysamedin Ahmeti, dashamirë e elektroteknikës, dhe pa pritesë do të tentoj të bëj dy detyra nga lëmia e elektrostatikës, dhe do të filloj me njerë nga detyra e parë. Kërkohet të logaritet forca elektrostatike, forca e kulonit, pra F, kjo ose kjo, ndërmjet dy elektroneve të cilat nuk janë në levizje, që është pak rasti rrallë, nëse që në levizje, dhe ndodhe në largësi reciproke, R e barabart me 10 herë 10 minus 10 në minus 10 në meter. Pra e kemi 2 elektronet të cilat ndodhe në qëtësi, pra nuk lëvizin, në largësi reciproke në mes tyre, R të barabart me 10 minus 10 në meter, dhe pastaj të krahasohet ajo me forcën e gravitacionit ndërmjet tyre. Pra, përveç forcës së kulonit, unë përshënoj P kulonit, dhe kemi edhe forcën e gravitacionit, Fg. Dhe kemi me bo një raport në mes të këtyre dyjave. Pra, forca e kulonit dhe forca e gravitacionit. Ju e dini nga njësit e kaluara mësimora se elektrizimi dhe masa elektroneve kur janë në lëvizje kanë vlerën e sasisë elektricitetit. Që elektronit ishte e barabart me minus 1 presje 6 herë 10 në minus 19 kulon. Kuloni shënohet me shkruajnë më të madhe, C të madhe, kurse masa e elektronit, dhe këtë e kemi spjeguar në orët e kaluara, është e barabart me 9 presje 1083 nëse zgaboj, herë 10 në minus 31, herë 10 në minus 31, njësia është kilogram. Pra, masë jarëzakonisht e vogël. Kurse, si që dinin nga fizika, konstanta e gravitacionit është gamma, e barabart me 6 presje 67, 6 presje 67, herë 10 në minus, më zgaboj 11, po, minus 11, newton, herë, metër në katëror të e për kilogram në katëror. Kjo në avyn njeve për një logaritje në forcës gravitacionale. Pasi që janë dy elektrone, atëhere ato e kanë sasinë e elektricitetit të njëjtë dhe forca e cila vepron pasi që janë me elektrone e kanë elektrizimin negativ, ato ndërmet veti do të dëbohen, do të largohen, dhe do të filloj me zgjidhjen. Forca ndërmet, forca e kulonit, ndërmet elektroneve është dëbuse ose larguse. E intensiteti i saj është, forca elektrike është barabart prome, cilën do formule për dormi, për logaritje, do në thot, vazhdoj me forcen e kulonit, kur t'i zavendësojmë vlerat në formulen.
konstanta dielektrike K, Q1 ose Q1 në rastin ton, prap që I e kemi 2 elektrone, të e për distancën R në 4 që është 10 në minus 10. Prandaj, masi që të bëjmë zavendësimin e saj, forca K-je ne kemi përafërsisht 9 herë 10 në të 9-ën plus 9-ën Newton herë metër në 4 orë tyja për kulor në 4 orë mas janë njësë me njësi, po vazhdojmë dhe këtu e kemi distancën 10 në minus 10-ën pasi që është në 4 orë që hynë krejt në 4 orë pra dhe metri në 4 orë dhe këtu e kemi minus 1 presje 6 herë 10 në minus 19-ën kulon herë pra po e fos 1 presje 6 herë 10 në minus 19-ën kulon që ky kuloni dhe ky kuloni bojnë kulon në 4 orë që shtohet me këte masa në vërtet largësia në metër katëror me metër katëror dhe në mbetët vetëm se njësia për forcë që është njutni dhe logaritja këtëre nuk është nuk pa merë mende që është shumë e komplikume po që po të ndojmë ta parafrojmë e kemi 9 herë 10 në plus 9-ën herë minus 1 presje 6 herë minus 1 presje 6 herë 10 në minus 19-ën edhe këtu e kemi minus 19-ën në vëllëm të mbidhen këtu e për poshtë e kemi 10 në minus 20-ën pasi që ngritet në 4 orë 10 në minus 19-ën 10 kjo është të barabartë me 9 herë minus 1 presje 6 herë minus 1 presje 6 që ta shi shumëzojmë të e për 10 në të plus 9-ën 9 dhe 9 18 1 edhe 1, 2 edhe 1, 3 minus 38 në të e për 10 në minus 20-ën Qka do në thotë se forca e kulonit Fe do tjetë e barabart me kemi shumëzue 16 herë 16 6 herë 6, 36 6 herë 1, 6 dhe 3, 9 6 herë 1, 6 1, 6, 9 dhe 6, 15 156 respektivisht presja vetore lëviz për një vend për dy vende herë 9 kemi me shumëzue 9 herë 6 bojnë 54 9 herë 5 45 edhe 5 50 9 herë 1 9 edhe 5 14 presja vetore lëviz për 3 vende nëse nuk kom gabu diqka në shumëzim për nuk është me rëndësi që po e marrë digitroni sa për e kemi 16 herë 16 herë 9 Dhe më thonë për në delë dikond jo kaqë, po për në delë 2 presje 3 0 4 Dhe më thonë 2 presje 3 për e marmi të rumbullak dhe këtu e kemi
10 në plus 9, 38, ja hekmi 9, kjo është 9, të bëjmë 29. Dhe 10 në minus 29, po është e kime 10 në 20, këto si eshtohen, këtu mbetet, vëllon kjo me këto të jeshtohet, të mbetet 2 presje 3 herë 10 në minus 9. Kjo pra është e vërabart me 23 ose 2 presje 3 komut me gabu të kont, nuk për e gjam i sigurt, herë 10 në minus 9 nuk është garanti. Duhet me dalë 10 minus 9 njutnja që tregon forcën e kulonit në mes të dy elektroneve. Këto rezultatet jenë ka 23, po nuk, po tom nuk është shumë me rëndësi. Pra e gjetëm forcën e kulonit, ta është afshi tabelen. Kjo është njësia kilogram, mos harrojmë. Tani na duhet ta gjejmë forcën e gravitacionit ndërmjet elektroneve që është tërheqëse. Dhe intensiteti i saj është forca e gravitacionit, jepet me formulën gamma masa e një elektronit herë masa e elektronit tjetër thyer për distanca në mes tyre. Distanca në mes tyre r në 4 orë. Dhe me njerë bëjmë zavendësimin e tyre, dhe kjo është e barabartë e 6 presje 67 herë 10 në minus 11 newton herë meter në 4 orë, thyë për kilogram në 4 orë, herë masa e elektronit është 9 presje 1083 herë 10 në minus 31 kilogram herë e njëta 9 presje 183 herë 10 në minus 31 për mu është garanci njësi jam atje për se sa shumëzimi dhe pjesëtimi të e për poshtë e kemi r në 4 orë që është 10 në minus 10 metër edhe metri hen 4 orë dhe është me rëndësi të shopi këtë 4 orë me këtë 4 orë që shtohet këtu e kemi kilogram në 4 orë kilogram në 4 orë me këtë kilogramin dhe këtë kilogramin që shtohet pra në mbetet vetëm se njësia Newton. Unë nuk përbëj logaritin se po gaboj duke logarit, po e marrë të gatshme. Forca gravitacionale është e barabartme, masit i zavendësojmë këto vlera, në del 5 presje 53 herë 10 në, keni kujdes tash në minus 51. Në thonë vlera kësaj është shumë e vogël se vlera e forcave elektrike të kulonit. Neve për në interesojnë me gjithë raportin e tëre, F e kulonit, kryje për F gravitacionale, kjo është e barabart, pra me rezultatit tjenë kanë jo 2 presje 3, po 23 herë 10 minus 9, e kemi njësi Newton, edhe forcën gravitacionale, to është G, 5 presje 53 herë 10 në minus 51 Newton, Newton kjeshtohet dhe neve në mbetet vetëm se një raport, një numër dhe ky kur të pjestohet në jep 4 presje diçka, 4 presje 159 por, shka është me rëndësim këtu e kemi 10 në minus 9
herë kur dalë 10^-51, nëllë bëhet 10^+51, kjo është e barabart me 10^+42. Herë 10^+42. Më thonë vetëm se numër është, kjo është një numër jashtëzakonisht i madh. Nga kjo mund të konkludojmë se intenziteti i forcës së gravitacionit ndërmjet të elektroneve në krahasim me forcën e kulonit është jashtëzakonisht më i vogël. Pra, forcat elektrike janë më të mëdha se sa forcat e kulonit, respektivisht e kundërta. Intenziteti i forcës së gravitacionit ndërmjet elektroneve në krahasim me forcën e kulonit ndërmjet tyre është aq e vogël sa që nuk mirret parasysh. Domethënë, forca gravitacionale është shumë e vogël, forcat elektrike janë më të mëdha. Pra, tentova pak si një rifillim të misive pas një pauze dhe ditore, të baj një detyrë, ndoshta nuk doli bashkë mirë, po shpresoj se do të shkoj ma mirë kur të vazhdoj me detyrën e dytë. Pra dhe njëherë, forcat elektrike janë më të mëdha se forcat gravitacionale. Kjo është me rëndësi të cilë. Vazhdoj me detyrën e dytë nga elektrostatika, ku thotë se tre trupa të vegjel, Q1 e barabart me Q2 që kanë sasit e elektricitetit pozitiv, pra plus 10^-10 kulon, apo i kulonin më të madhe, kurse ngarkesa e tretë ose trupi i tretë, kokra e tretë, dikon dhe hasni, trupësi Q3 është i barabart me ngarkes negative minus e njëta vlerë 10^-10 kulon, por me ngarkes negative. Këta tre trupat të vegjel ndodhen në ajrë në kulmet e një trekëndshi barabrinjës me gjatësi A barazime 1 cm. Me një ardhumi të logarismi se cm është 10^-2 m. Pra që të mos habitemi e kthejmë me një herë në vlerën metër për mos t'jeshtu ma mirë dhe të ta bëjmë zgjidhjen e saj. Forcat të cilat me të cilat trupat elektrizimit Q1 dhe Q2 veprojnë në trupin e elektrizimit Q3 do të janë në këtë rast. Pra nga detyra kërkohej që të caktohet vektori i forcës së kulonit në trup të elektrizimit Q3. Pra, si që thamë, këto janë në kuadër të një trekëndshi barabrinjës. Unë po mundon ata bëj barabrinjës, edhe pse me dorë të lirë është vështirë, para përsisht kështu. Q1 ndodhet në kulmin e parë, Q2 ndodhet në kulmin e dytë, Q3 ndodhet në kulmin e tretë. Pra, forcat me të cilat trupat e elektrizimit Q1 dhe Q2 veprojnë në trupin elektrizimit Q3 do të janë
një 3 në formë vektoriale, pra, dhe F2, 3. Ku janë këto dy forca? Ta është dhe të e gjemë se ku janë këto dy forca. Para prakisht, që të regoj se nuk e kom përmend vektorët e ortëve ose vektorët njësi, në këtë rast vektori njësi, ose orti e ka këtë kohje, dhe këtu po e shenoj me R 0, 1, 3, që nuk kanë dimenzion, vetëm se të regojnë kohjen e, dhe kjo është vektori njësi ose orti njësi, ma se kemi ort, 2, 3 që vepran në. E tani të shohmi ku janë këto njësi. Forca F13 do të veproj në këtë anë. Për arsye se shkon, janë forca tërheqëse, pasi që që treqë është me elektrizim negativ, që njëqë është me elektrizim pozitiv, këto do të tentojnë me u afru një një me tjetë, pra janë forca tërheqëse. Dhe F2 treqë është gjithashtu në këtë drejtim, në po e shenoj, F2 3, dhe tu po e shënoj F1, 3 në formë vektoriale. Kurse rezultante e tyre do të jetë, kur shkojmë paralel me këte, dhe paralel me këte, dhe rezultante do të jetë nga fillimi, si që kemi mësu vektorët, dhe kjo do tjetë rezultanta që ne po e shinoj me F3 me ngjyrë të katërt, që do ta e logarisim tani. Pasi që është këndi barabrinjës, i ka 16 shkallë, tu i ka 16 shkallë, të trija bojë 18, logikisht këtu është 30 shkallë ose pi të 6, edhe këtu është 30 shkallë ose pi të 6. Pra të e ndjana që duni mi ditë pak nga matematika. Ta marmi një lapsë të zi, dhe do të vazhdojmë. Pra forca F13 do tjetë e barabart me konstantën K të përbashkët herë, që një herë që 3, të e për lakësia në mes tëre R3. Dhe masi që t'i zavendësojmë vlerat e përgjithshme, këje në kemi 9 presje herë 10 në plus 9, herë njëtën, herë metër në 4 orë, pëtër kulon në 4 orë, herë e kemi 101 dhe 4, që të dyja janë pra me shenë minus, se e kemi këtë minusin këtu përpara, 10, minus 10, edhe minus 10, bëjnë minus 20, kulon në 4 orë, kurse poshtë e kemi rën në 4 orë, që është 10 në minus 10, në të 10 mësh 10, jo po 10 në minus 2, të shikimi. 10 në minus 2 metër që krejt në 4 orë. Në thonë që metër 4 orë, me. Këtë metër 4 orë tjeshtohet, kullon në 4 orë, kullon në 4 orë tjeshtohet, dhe mbetët vetëm se njësia njëtën. Dhe, pasi që të logaritësve që unë po gaboj gjithmonë në logaritje, F13, do të jetë e barabart me në pon vektoriale, do të jetë e barabart me pasi që kjo është minus
me shenjen minus 9 herë 10 në minus 7 newton të shumëzuar pra me vektorin ort r 0,1,3 dhe gjithashtu njësoj veprojmë edhe me forcen F2,3 që është e barabart me K herë Q2 herë Q3 tu e për distanca A në 4 orë ose këtu edhe kemi A në 4 orë pra me se kemi marrë me A dhe masi të bëjmë zavendësimin ajo dhe të dal e njejt minus 9 herë 10 në minus 7 newton të shumëzuar me vektorin ort ose vektorin njësi ose vektorin 0 r 2 3 pra vektorët e ortëve dhe vektorët e forcave të përcaktuara me anë të shprehjeve të lartë përmendura janë të paraqitura në figurë. Forca rezultuese në trupin e elektrizimit Q3 është që kjo forca F3 që e kemi shenuar. Forca F3 atare është e barabart me në fond vektoriale është e barabart me shumën e vektorit F1,3 plus F2,3 respektivisht kur dojmë të largomi nga pjesa vektoriale në bazë të shprehjeve të më parshme të më larta intensiteti i forcës rezultuese ose rezultante F3 tashpa vektor është i barabart dhe ipet me shprehjen rënja katrore F1,3 në katror plus F2,3 në katror plus 2 herë F1,3 herë F2,3 herë kosinusi i këndit që të gjatët edhe ma tje për pak kosinusi i këndit F1,3 herë F2,3 që në rastin tonë është 30 dhe 36 po është pi të tretat është pi të tretat që është barabart me 60 shkoll dhe pasi që të bëjmë zavendësimin e vlerave nuk përdia do të shqipet kjo këtu po po të ndoj të bërëm spaku të ishenoj vlerët F1,3 e kemi gjithë është 9 herë 10 në minus 10 në minus 7 në 4 orë plus edhe 2 është 9 herë 10 në minus 7 në 4 orë plus 2 herë F1 që është i njëjti 9 herë 10 në minus 7 herë 2 herë në të 2 jo për 9 herë 10 në minus 7 herë kosinusi i këndit 60 shkallë. Pra përsisht nëse s'kom gabu dikund, këto janë vlerët e tyre, dhe masit që ti ngrisim në 4 orë, të pare, në më thamë, këte ngrisim në 4 orë, këte ngrisim në 4 orë, këte e shumëzojmë kosinusin e 60 shkallëve e kemi. Kosinusi i 60 shkallëve është më duket një vlerët saktuar, se më t'gaboj është 1,2 dhe forca F3
do të jetë e barabart me 15 presje 57 edhe 10 në minus, masi ta nxjerrim nga rrënja katrore, 10 minus 7 newton. Çka do të thotë se na e gjetëm forcën rezultuese F3 që vepron që njëshilë që dreshin në që njëshilë që dyshin dy elektrizime pozitive në elektrizimin e tretë negativ dhe vektori i forcës rezultuese është paraqitur në figurën e lënë me vektorët F1-3 dhe F2-3 që e mbyll këndin nga pitë gjashtat. Në dhëmë 3 që është pitë gjashtat, edhe kjo është pitë gjashtat, që bëjnë pitë të retat, dhe ne me këte e kemi përmbyllë këtë detyrë. Kuptohet që du një pak me punue në logaritje matematikore, që unë nuk pokom, jo që s'po kom mundësi, duke bërë logaritje për bëjdi një gabim që nuk përdu me ndalë rezultati gabim. Unë jo falemderoj për vëmendje për këto dy detyra, shpesoj se ju nxënësit e kolegjeve që e keni për bazë provim, do më thonë bazët elektroteknikës me elektronikën, unë du të vazhdoj edhe disa 10 detyra nga elektrostatika që pastaj të vazhdoj edhe me rrima një kahore dhe detyra nga elektronika dhe qarqet integruse. Ju faleminderit për qëndrim dhe miropafshim.